Unë veç që kom ardhë para dy dite se kisha shprej për që më te për Marija. Për Marina? Po. A, po, po, nëjse së prish pun. Ja, ja, prish, se në fakt me rënditje ka njerës para mije që kanë shprej për qemë. E ma se kom ardhë unë e dje, a, që par dje, më faqë shme shprej për qemë për dy ditë. Së për gjonë. Të shpreja që ta është, në shta edhe kjetë pëlqet ty edhe... Jo, mu më pëlqet, Maria, po problemi o që s'moj me shprej pëlqem se ko... Ja, dhe për ata mos djekë... E, veç mu s'ka po më një kalzu Maria, se më do këtë është në gjumë, halo. Për e me? është në gjumë. A së këtu a? Ja, së tonë. U, pasë në rukejtë. Për ata po thamë, veç mu s'i kalzu Maria. E, zëtë, se mërë kjo. A do kofe? Ja, s'pi kornë, s'pi. Maria, ti? Se pi. Se pin? Kastreta, martë dhe në bërë. Me kanë. Ti edhe unë? Ha, për në kishë shku. Në kishë shku, po... Me tema sociale, Valentina, ta një fejtë. Po, shko ke Leo, s'moj. Po, ne s'moj, s'kisha mujtë. Se? A dhe pse se mbja kjaqë për Leo, sinë që vështë, asë në pashalloj. E dhe mu më mërë vërë në vjekës, asë në s'mune e ba. A dhe pse se bëjnë kjaqë? Pa, bëjmë në dojë, Marcel. Qëpë thashtë? Marcel. Ditën e pashë në thanë pre martesa. Kështë a thëmë për këta e më mirë mos ndihem keqë, me atë e më mirë me një tuj, se sa me ta. Se s'ka ardhë korë, edhe se kam po korë më mirë me këta, se sa... Të fashë, po s'te fashë në dhere se do pishë këtojtë. Shko ke Leo, s'kisha muqë. E di që i të bëha i gare, po s'kisha muqë se... Të bëha i gare. One kisha hinë vend tina, s'kisha pas qef më më bëha mu këtë gjestë. Asë në jo, asë në të kam qef më bëha i që gjestë. Prej kësht nego, shumë kënë qërës. Po se bajone, po në ullëset e pramjet, pa të thani, i ga thani asaj, zgje dhe mu. Po kohë, edhe mu për që ta unë, pa ta fillu të ufëll, adin, edhe të së të bo dhe me këplone, me bo dosë me tjetër. A di që ishë baj shumë? Cili rastu që kjo shukë, cili rast? Nisë ma lovë, kërë jakë më të të filmet, që ishë të baj shumë? Zgje dhe mu. E në kënë dhe qika të këqia, Shushin i zgjithshin që ata që janë jashtë, bëdi. Jo, në thosh, adin, për dosëm kisha shku, sëpse ashtë edhe maj vokë. Kadria, do në kofe? Kosh. Kosh. Kastriot edhe? A? Aha. Se jam jo që të në shusë vjetë. Ha? Me më pëse s'pe ban? Për jo, burë. Aji, jo. Kastriot i din edhe me këcuj. Te gjithë. Sa në zdija, më në që zdija. Se di, së të kam po të këcuj korë. A, së më ke pahala ose me... Unë e kastriot në kam po të këcuj. Ani, refuzanëm kejt, u kryu, refuzanëm kejt, qështë? Parim derit pe juve. O, nuk të refuzoj, o, Samet? Aji, leje. Bërsh a ka Sameti, se s'do të mërtojt. Sameti ka do me e bo me mu, thot. Me ty, Marcel, thot, a bëjmë bërsh. Ti shkon e gjithë. Me ka striotën e kisha bërë. Jo, a? Ne i qike Kosovës të shkonë. Më kishmej të hatër i të qyshë. A, që apet të me qikat Kosovës. A të mu më tranën të mu. Ja, më shumë. Êshtë fiksu kënë qikat. Qikat Kosovës, të qikat Kosovës. O, dhe kënë. Ka dalë më. Kushon pak edhe përgjithën. A ka nërë bukët? Jo. Kushon shumë kushinë satë?